Futbolli në Malësi mbetet i preferuar. Shumë voglush ushtrohen tek klubi futbollistik e Malësia nga trajneri David Samaj. Ne vizituam ata për të parë përshtypjet e tyre pasi që Davidi ishte njëri ndër trajnerët të kampit të Barcelonës së që u mbajt në muajin maj në Bud. Përveç ti, ai me vete kishte edhe 4 fëmijë të cilet kishin mundësi të trajnohen nga trajnerët më të mirë. Se çfarë përshtypje u la kjo përvoj e re, ata shprehen. Po, para disa ditës, më thonë, para 4 ditës, u thymë nga kampi malashtuar, nga një ender i cilë me të vërtit u bënë realitet. Të flasë për kampin e Barcelones, është e kotë, derisa njëri nuk e përjetën vetë. Ishte me të vërtit, një gjenë që është ender nuk e paramenuja se që nga organizimi, respekti, puna, që e pritë me një tje pa me njëtë. Të spikojmë pak sa me gjërësisht, ndoshta për ata të cilët nuk ishin vetë informuar se çfarë ju priste ju. Në fakt, për herë të parë, apo jo në Malfezi organizohej një organizimi tillë, në spikojnë sa ditë u mbajt, si u zgjedhën këta fëmijë të cilët shkuan dhe rrjellin se si shkoj programi dhe me gjërësisht. Po, për herë të parë u organizohej në Malfezi në Budva, kampi gjati 6 ditë, nga klubi Malësia dhe më hanë ishin prezent 4 voglush, të vitit 2005, 2004 dhe dytë vitit 2002. Ishte knasimet vërtet. Ishte një punë, një disiplinë e rregullume. Ushtru me dy herë në ditë nga 3 orë. Me të vërtet mija për herë të parë hasen në një punë, një disiplinë dhe në një rregull. Ishte pak e vështirë, por e me gjithë se fëmija u knasen dhe mendoj që i kanë lanë një përshtypje, është një gjenë shumë e male për ta. Sa i përket kampit, jem shumë i knasen. Unë si trener, arritat e zilem dhe më hanë me 3 trenerit me potencial dhe shpresoj dhe pres ftesën për kampet tjera që do të kalizohen në rajon. Për mua është një ender e pare që shumë. Sa i përket e Romario Çama, mund të them lirisht ishte një prej kandidatëve që u zhollë me 3 lojtarë më të mirë të kampet. Në ditën e mbrëmje, ata trenerët nga Spanja vendosen që 2 lojtarë të shkojnë në Spanjë, një prej tyre Romario Çama ishte domethënë piku i tretë i cili për fat keq sa herë nuk arriti, por me të vërtetë në mesin e sinë 60 lojtarë të zhillë me 3 lojtarë më të mirë është nëse shumë më jo për Romarin, po për këtë mëlçin. Çfarë i pret të ketë avoglushën në të ardhmen? Kanë fituar përpos përvojës ushtrimet e mirat të cilat kanë marrë aty. Ka diçka që siguron tjetër? Po, me të vërtetë, se pare do më hanë një punë, një disiplinë, një regullë, të cilët dhe tash nuk e kemë pas raste. Të takohim me atë punë, më jam krenar, jo unë, por me këta pajtohin edhe trenerat që kanë marrë nga pjesë nga Kroatia, Slovenia, Austria, të cilët kemë hasë një punë që nuk e kemë prietua deri me tani, edhe sigurisht për të mija është një përvojë e male, dhe këta i kanë hapë dyrët që përsërit e marrin pjesë në përkampë të ndryshme. Ndërsa, dhe në tregoni shpar tjetër i një duke punuar momentalisht, shpar janë planet tue? Po, vazhdo në dëmëhon kampionati i Malit e Zi, ku presim të emë në play-off, dëmëhon të kemë edhe 4 gjiro, dhe shpresoj që do të kvalifikojnë për në play-off, që zemë vendin e dytë, me gjeneratën 2005, gjithashtu kemë fitu aftesën për në Gjermani, por ende nuk kemi vendosë duke di se kushtet ekonomike janë shumë të shtira, presim nga donatorë që çdo herë ishin pranë nesh, që do të na përkrahin edhe këtë herë, megjithëse di se janë shumë e vështirë, por shpresoj se edhe këtë herë do të arrisim dhe në një korrik do të vazhdojmë për në Gjermani. Ti ishe në kampin e Barcelonës më në Budë, më tregoj se sa të ka pëlqyer. Më më trapa shësue shumë dhe ishte të nësi e mëllë për mua të marrë pjesë në trapin e Barcelonas, se aty të mi mesuar tehnitën e Barcelonas, dhe të më njoftuar trenera nda Spania. Qëfar të ka beqyë të mes shumë të jetin? Më më trapa shësue tehnitën e Barcelonas, ishte shumë e bukur. Ndërsa ty të ka beqyë, je i knaqë? Po. Qëfar të ka beqyë të mes shumë të jetin? Më shumë të me ka pëlqyer teknika e Barcelonës. Ishte e vështirë të ushtrosh pasi që keni bënë shumë ushtrime? Po. Më tregoj ti si e daj kënaqi? Daj kënaqi të ka pëlqyer? Po, po. Organizimi çfarë më shumë ti? Teknika dhe pasimi i Barcelonës. Po i lodhur me gjitha trening apo i kënaqur? I lodhur ndaj kënaqur të dhe. Ke zonë miq atje, ka pasur shumë dhe fëmijë të tjerë të cilët kanë luajtur? Po, po, ka pasur. Ndërsa ti, do të më tregosh se si je i kënaqur me ushtrimet të cilat ke bërë, je të gjithë dhe një prej lojtarëve më të mirë, i kënaqur? Po, me gjithë se nuk shkuam në Spanjë nga Malësia, lojtarët nga Malësia, me gjithashtu jam i kënaqur sepse kam parë teknikën e Barcelonës. Çfarë të ka pëlqyer më së shumë ti? Teknika e Barcelonës. Dhe ti do të vazhdosh të luash në të armën, gjithse si të urojmë suksese dhe të shkosh një ditë në Spanjë. Faleminderit.
Yes.